Korridori i poliklinikës së Çajirit është i stërmbushur me pacient. Në prag të nisi së stinës së dimrit, numri i pacienteve që kërkojnë dim në mjek është rritur. Të njëjtit janë me simptoma të kolitjes, temperaturë, molisje, dhimbje të trupit e kështu me radhë. Shpjegon për televizionin 21 mjeku Sedat Lumani. E këto simptoma janë të përbashkëta për gripin dhe COVID-19, thot Lumani, duke shtuar se pacientet më shumë mund të jenë të ftohur për shkak të uljes së temperaturave, nga që siç thot, gripi sezonal ende nuk ka nisur. Në krahasim me vitin e kaluar, kemi një rritje të fluksit dukshëm të pacientave me këto simptomatologi. Por edhe si vjet mund të lidhet edhe me ndryshimet klimatike të cilat u ftof koha para kohës, ndoshta s'është para kohës, por në krahasim me shumë vite për basi kemi një temperaturë jo tipike dimërore, si vjet, po tërket edhe dimri me hapat e veta, domethënë kemi temperatura bukur të ulta, me tërheshura edhe e tëra kjo përcillet të mirëgjendja shëndetësore të pacientat. Gjithsesi, mjeku Lumani kujton qytetarët se COVID-19 është ende prezent. Nëse ka ndonjë nga simptomat e lartë përmendura, qytetarët duhet të testohen, por jo me testet e shpejta, sepse si thotë, nuk janë të sakt. Mundet të jenë edhe virusi sezonal i cili është pak më herët, po ndoshta edhe ka filluar. Por në përgjithsi janë simptomet të njëjta, gati se të njëjta. Por kemi edhe një klinik të përbashkët të të gjithë që skuqe entje të fytit, të bajameve, të fytit, të dikush për cilët me dhimbje të veshve, me dhimbje të kokës. Në ato raste, shpesher kemi që mund të mbillen edhe superinfekcionet ose infekcionet bakteriale. Si pas raportit të fundit të Institutit për Shëndet Publik, dirë më tani nga gripi sezonal janë prekur 509 qytetarë, 2-3 herë më shumë krasuar me periudhën e njëjtë vitit të kaluar. Më shumë të prekur janë nga mosha 15 deri në moshën 64 vjeç, ndërsa më së shumë të raste ka në Dibër. Qytetarët nuk duhet të anashkalojnë vaksinimin kundër gripit sezonal, edhe nëse janë të vaksinuar kundër COVID-19, thonë mjekët. Ata porosisin që të mbahet distancë, të ikit grumbullimeve. Qytetarët të përkujdesen për higjienën personale dhe kolektive, si dhe të dalin më shumë në ambient të hapur.